Ngjitja në malin e Veles në Lezhë është më shumë se ecje në natyrë apo edhe alpinizëm. Drejt lartësisë mbi 1000 metra mbi nivelin e detit, ishte nisma një grupi të rinjsh për të eksploruar dhe më pas prezantuar këtë aset turistik për aventurierët, alpinistët dhe ata që duan ecjen. Udhërrëfyes i grupit ishte Nikol Prenga, duke diçka vështirë edhe për të, por për shkak të eksperiencës Nikola e di mirë se çfarë i duhet me vete. A kjo është pjesa ku ndahet zona e Dushkut, në zonën e hyjeve halore dhe pas taj njësë zona ahore, po këtu s'ka atë, vetëm pisha. Pas rreth një orë udhëtim para të shfaqet fshati me të njëjtin emër Vela, të pak janë banorët që kanë mbetur në zonë, por kullat janë aty. Mareja, dëllinja dhe gështenja nuk mungojnë, ndërsa eksploruesit provojnë shijet e tyre. Shpresoj që kjo tjetë më e pranuar edhe nga alpinistët, sepse është një shteg që ndimon edhe për fshatin Vel, sepse fshati është shumë i harruar dhe ka nevojë që të ketë njerëz dhe të ketë zhvillimin e turizmit. Është pak i njohur, uroj që grupet ta njohin më shumë, sepse katuni i vjetër njihet më shumë për shkak të edhe kulinarisë, por Vela është akoma shumë e bukur fshati dhe është shumë interesant dhe shpresoj që grupet e reja domethënë vinë sidomos nga fshati i Vel për të ngjitur në Maja. Do zgjedh kryesisht për pamjen e bukur të Bregdetit, të tre lagunave, domethënë laguna Kuna dhe Vajin, qend Lezhës, dhe Grykderdhja e Madhe që është shumë karakteristike, dhe pastaj me lagunën e Patokut, që është shumë e bukur. Dhe gjithë pamjen edhe fushore të zonës të Shkodrës, nën Shkodrës, Lugina këtu që kemi përballë nesh, dhe gjithë kjo zona e bukur e Lezhës është vërtet për të mos u harruar dhe duhet provuar. Për të ngjitur malit të Veles ka disa rrugë e kjo varet nga natyra e grupit, kërkesat e tij dhe interesit që ata kanë për zonën, kulinarinë apo shkallën e vështirësisë.